Po të Hasani, po zërshi kamerës. U hi njoni, ha? Po, shin krop. Atëherë vazhdojmë me formacionin. Leo, Gjuli, Quka, Nardi, Nardi, rop, adi, Majko, Nardi lu futboll burgu. trajner Vini. Opa, sa Çfarë bën po se don Syla? Lu e zot gom, rop gom shuka, lu gom. Majk në shire. Michael Soni direkt. Vini man topin në kontroll ka rënd. Pa faul, faul taktik. Këtë shuka rëm tu. Po topi ke sa merr marr shok. S'ke punë me topin, s'ke punë me mua. Leimi s'bën komente. Atëherë ka topin. E ka marrë Kledi. Avancon. Ua çfarë topi? Ua. Shumë e bukur ideja. Presion aty në qendër. Atëherë e man Erikson Doda topin. E kalon tek Quka. Po se do... Ah, ka gabuar në pas. U? Atëherë... Ka goditur! Pret me fal. Kofsha ti. U. E më Michael. Fokusojmë kamerën. Plani i parë për të Hasanin. I rrezikshëm ky. I rrezikshëm ky djalë. Gjul Syla man topin, avancon përpara, kalon në krah tek Soni. Goditja ka pritur. Foto, foto ma. Afro më nërë, ha. Bukur ishte kjo, U, pse e s'pa. bukur topi. Po nuk sheh pa syze lërë. Je se na të incezu. Na gjojmë. Jena transmetim live, a? Tifozëria lejo të bëjnë bullizëm sa bukur. Po po, veç kohë rasiste jo. Çfarë pas interceptor. Atëherë Michael bukur. Pëlqir ka topin, Godet. kalon me të majtën, godet sipër traversës. E bukur ideja. Fokusojmë planin tek portieri. Bukur bjer bjer bjer. Ah. E bukur ideja. Ish prit puna, kar. U, u, çfarë po ndodh? Ka keq kuptime mes ekipit. Topi i parë. Vjen Coku në krah, avancon. Shumë bukur. Ka! Ua! E. Prishjes pallate. I got më pak të kishte. Ish më rëndë luli. Çfarë ka bërë Coku pra, është i pa, pa, i pa deshifrueshëm ky djalë. Plani i parë për trajnerin e ekipit. Në ku i ki lojtarët më nërë, ai shoh ajo. Gjul Syla, bravo. Gjul Syla ka kaluar topin në qendër. Për ta fi pa kamerën, a? Ishe tu inqizu, mër burr, po po e fi qatë moment. Ku? E bukur goditja. Ka kapur, me, avancon me topin. Sa i shpejt ky djalë, u. Kisha la, çfarë topi ka dhënë e marrë me këtë Beqiri. Kalon topin në krah tek Soni, Soni, Soni. E bukur ideja për realizimi lën për të dëshiruar. U çfarë marrje. E morë me rrotullim. E po. Këtu hap kamerën, pas Foto më gjul, kështu, se s'kam ku ta japun mbrapa të tjerë. E bukur topi që ka kaluar në krah. Po që ku amur burr ka të pretër. Valla ka të pret se ajo maj. Lëvizje e zuar nga Quka. Çfarë topi? Shumë e bukur ideja, është dëmtuar Quka. Topi ka prekur organin gjenital. Ka goditur çfarë pritje? Sa pritje ka bon ti portier. Lojtar na jashtë do dali ky djalë. Një gol e shpejt. Ka goditur portieri. Uh. Ata shpusin pak që na del video e 4.